Na başka yakamayız. Başka yakamayız. Na tapır yaşlı muay. Edo tu yap. Neve na ta konit puşkatu na benin şpipalek. Na imori ta ta kavayız ta ta ben bledi. Gani buri imi şipari. Ta mi ta şvi. I muam prveta da. Ti ti başka idme. Edo i ben hatia na lam këtu neve. Sot si tërmet që ti u të mosëm, më ytëm. Unë vola, bërë dumë. Ko ke lamë që ku shikohë njerëzit, më gritë kreja kofsh, ku jërë në këtu. Qa është? U mua me kështë e humu mendja, me gjithë s'kishë e mendja ta. Ata dire se kështë e mendja, janë vetëm, kam nipin atje. Kanë marë ata të vlezit dhe burit më ngërën që ishin burim ishte mi matë. S'kemi marë shpërblim, në njëherë kam marë vetëm. Zotëni, sa ko keni ju këtu edhe jeni të përndjekur? 26 vjetë. Jemi përndjekur një të i dëbuar. Tani neve dëmë shërbim së në ka vanë. Në ka vanë të stalet e kia këtu. Bashkia Kavajës janë të korruptuar. Të korruptuar dhe në fund. Neve shkëm bashki, ato nuk në shtërhojnë. Shtërhim së në ka vanë, jo, jo. I thejmë për shtërhim, nuk ka të. Sa familje jeni ju këto? 20 familje jeni. Neve kemi bërë kërkes disa herë, këto nuk në kanë marë parasysh, në kanë lonë këtu. Ne kemi internim për zdit heri këte punë. Kemi 25, e 5 i kam bu, tu janë 30 vjetë një internim, edhe asë një masë nuk është marë për neve. Sa në të ne jemi në dilë të hapur, nuk kemi ku shkojmë. Vend tjetër s'kemi kurim, pa punë jemi, të përndjekur jemi, me përkraje jemi, këtu zvjen asë një. Këneve të pysi. Asë një, shpia ka që kur, kemi vajtë në bashkim, i ke rria të thot, se mirë e thot burit. Edhe asë një nuk vjetë në shikoj. Edhe lek dunë që era i milion në vit, për këto kasollet, neve jemi pa punë. Ne sante s'kemi ku flemë. Vajtën kjo kreta i thot, ikni thot se do prishën vjetër, nuk kam fonte. Palate nuk e di mund t'i bëj dhe për vete, po për ne s'ka jo. Neve thot i ke dil për jashtë.